Nuk di pse këto rrugët, shkallët, uljet, ngritjet, të kryojnë atë fitoren e ditëve. Kur ti i thua vetes, ja dola. Edhe mendojmë shpesherë që këto dyë na përplasen në fytyrë. Apo, papritur, gjendesh në atë turmën çoroditëse, ku nuk gjen as fjalën më fal, kur dikush të shkel apo të fyen. Nëse, do të habitesha kur dikush të ofroj kraun, apo të mështetës e do pak, të ndirësha të vrerin e ditve, me rrethë zeza. Si tuash, koha në ka vënë ato zinxhirët e rënd. Kur ne me do e mos, na duhet të zgjidhim një nga një. Dhe dë vërtet, jeta jonë është ngjarje. Episode nga më të çuditshmes. Ka pak florir i hapur që s'dije se ku përfundon. Apo ajo ropatja në djersh të paritura. Ku ti, në fund të ditës i tua vetes, iku dhe sot. Të paktën asnjëri prej nesh e mendon këtë gjë. Ku betejë për jetën na lodh kaq shumë. Në atë ëndrën ton të bukur që shikojmë për te imagjinatës. Kur si për çudi, pasiguria luan me hapat tanë që zgjaten e zgjaten. E lodhen pa fund. Eh, jeta. Jeta është fund e krye një ëndër e bukur, apo e keqe. Nëse, kjo pritet të ndodhi serial mbas seriali. You should probably shut that vlog camera off. Do you like it? Mm-hmm.